Më të paturpshëm se ky nuk do t'i vimë në Shqipëri. Spartak Ngjela jep paralajmërimin e fortë Ilir Metës pas reagimit të dashur ndaj tij. Ja kush është Shkelja Rënd që e kërcënon presidentin tani. Pak orë më parë, Departamenti i Shtetit Amerikan reagoi ndaj Ilir Metës dhe tha se është në dieni të komenteve të presidentit ndaj ambasadës së Shteteve të Bashkuara dhe diplomatëve amerikan dhe se është duke u vëzhguar situatën. Për këtë ka reaguar dhe avokati Spartak Gjela. Avokati shkruan se Dashi bëri të qartë Metës se ai është anti-reform dhe se Shtetet e Bashkuara të Amerikës e ka të qartë çfarë do të vazhdojë të bëjë Shqipëria. Pas sugjerimit të dieshëm të ambasadës amerikane në Tiranë, që Shqipëria t'i drejtohej për opinion Komisionit të Venecias lidhur me përplasjen për çështjen e emërimeve të anëtarëve të gjykatës kushtetuese, presidenti Meta u shpreh me një gjuhë të ashpër duke thënë: "Jo më shtet ambasadave, por shtet të së drejtës." Postimi Ngjelës. Sot Departamenti Amerikan i Shtetit ju përgjigj me elokuencë Metës duke i thënë: "Ti zoti Meta je anti-reform, por reforma do të vijojë se është jetike për Shqipërinë." Ky është thelbi përgjigjes, ndërsa për atë të shtetit të ambasadorëve në vend të shtetit të së drejtës që tha Meta dje, Dashi tha se kryesor është zbatimi ligjit. President më të paturpshëm se ky nuk do t'i vijë më Shqipërisë, edhe Sali Berisha e humbi të ruan në luftën e tij me Washingtonin në vitin 1997, por të gjitha absurditetet nuk i tha botërisht si president, por në telefon me ta. Kurse Metën e kërcënon edhe penaliteti për shkelje të mëdha të ligjit, prandaj e ka kaq të madhe shturjen mendore, edhe Dash kështu i thotë: "Kryesoria është respektimi i ligjit. Nuk ndalohet dot kjo reform, kot lodhet Meta." Edhe Dash njofton gjithashtu se Byroja Kombëtare e Hetimit është duke u ngritur. Po Meta, tani do të kthej, duke pritur fatin e tij drejt hetimit. Kjo duhet të jetë rruga e tij. Të shohim.